Unë që po ju shkruaj, jam një profesoresh 38 vjeqare. Jam një e të djetë gjatë dhe kam një trup më të nëzëhtë se femrat e moshësime. Jam ndarë nga burri para 5 vitesh dhe që nga jo ko as një burr nuk është futur në shalet e minja. Jam femër e pavarur, sepse kam përfituar Mi pasuri nga ndarja me burrin tim. Mi e shemë sa për të bler një vetur dhe banes afer universitetit ku punoj. Kam edhe një vajz 15 vjeqe, e cila më shumë rrin të këprindrit e mi në fshat se sa me mua. Kështu që të shumë të në kohës, jam e vetmuar në banesën time. Vitin e kaluar, i zjodha disa student për të bërë një projekt, dhe i mblodha 5 vajza dhe 3 djemë. Njërin nga ata ishte shumë i bukur, dhe pikerisht ai është personi i historisime në të nëzëhtë që do t'ju të regoj edhe se si ma ke putën zogun tim sot e asaj dite a i ishte nga fshati, por banon të meqera, afer universitetit dhe kisha shumë pran banesësime. Më kishte rastisur që ta shihja shpesh. Madje, ishte as djali hedhur sa që kisha ndëgjuar që brënda një viti kishtë ndëruar tre të dashura. Dhe mendoja që edhe unë do a kisha një shans me atë në WhatsApp e krijuam një grup, vetëm me studentët që ishin të përfshirë në projekt, dhe aty e mora edhe numrin e ti të telefonit. Pasta i shkruva në privat, vetëm ati, i shkruaj ta rrëth projektit duke shpresuar që ai të më nga smonte. Por ai ishte shumë serios dhe nuk ma varte fort në ditën që kishim për të prezentuar projektin që studentet e mi kishin përgaditur unë qëndrova e fundit fare në shkollë dhe mu deshqet e merja me vete të gjithë projektoret dhe tripodet e projektit dhe menzi imbaja e vetme. Aty në obor e pashkë studentin i cili bënd të biset me të shok të vet dhe akoma nuk ishte vajtu në shtepi. Prandaj i kërkova që të më ndihmonte deri të këvetura ime. Dhe a i erdi, por në zuri shiu aqë shumë, sa që u bëmë qullë që të dy. Dhe pasi i vendosëm të gjitha gjërat, brënda veturës sime, a i deshi që të ikte. Por un i thash, eja në vetur me mua, se të qoj unë dhe i në shtepi. E pyeta se ku e kishtë banesën, si kur nuk e dija, por ajme tha që po vite këti të të ndihmoj që t'in gjitës gjërat dhe i lartë në banesën të ndë. Thash me vete me pas ka ardhur dita, ajme ndihmoj dhe i saj në gjita të gjitha gjërat e pas t'ajme tha po iki në këm tani, sepse e kam shtepin shumë afer. Por unë nuk e lash të shkonte në banesin e ti. I thash, ndalu pak të të qerasi me ndo një gjë, deri sa robat e tua të thahen, e pas i shko. A të djalin e zuri pak turpi, kur i thash të hishte kemishen, që tja vendosja afër në zemjes për t'ja tharë. E hoqja i kemishën, dhe mu ke trupi im, dhe këmbet me lëshuan, kure pash pa kemish, ashtu gjysëm të zhveshur. Me njëherë shkova në dhomën time, e mora një rop dësham të banjos, dhe i thash, hiqje dhe pantalonat dhe vishë këtë. Ai nuk me kundrështonte, ndërsa unë u ktheva me shpin nga ai që mos ta shikoja. Por në fakt e pash edhe duke hequr pantallonat në reflektimin e televizorit që kisha në dhomë. Unë zeha shumë kur e pash vetëm në brek. E pastaj nuk mund të duroja. I ka t'i bëja një kafe dhe t'ja qerasja një lenë. Duke pirë kafën, filluam që të bënim edhe muhabet, dhe me pyeti rreth ndarje sime me burrin. Dhe ja tregova të gjitha pak në qësit e mija që kisha pasur me bashortin. E madje dhe i thash që kam 5 vite pa kryer atë punë në shtrat. Në atë moment, a i nuk priti me me erdi shumë pranë, dhe pasi u shikuam në sy, me njëri tjetrin, u kuptuam që të dy ne ishim gati për një hap me tutje. Kështu që unë ju ofrova afer, dhe ajë më dhuroj një puthje. Filuam që të putheshim, dërsa ajë me ishte hedhur sipër, dhe të gëveshim e tha, a e bëjmë, Po i thash, nisi që të mi hishte robat, dhe pasi mi hoqi edhe breket, filoj që të me lepinte zogun tim. Nuk me rinte shpirti rehat, aq shumë që po me pelqente, sepse nuk me kishte prekur aty posht as një njëri që pes vite, por edhe mua. Me kishte marrë, mali shumë që të lepia shkopin dhe kështu që ja hoqa brekët dhe filova unë në atë mënyrën time duke ja marrë shkopin e ti në gojë. Pasta je qova në dhomën e gjumit dhe ajë ako ma vazhdoj që të me lepinte zogun tim të ngushtë. Kësaj radhe nuk undalë rrëth 15 minuta. Dhe unë nuk mund të mbaja më, dhe u derdha në fityren e ti. Buzët dhe pjesa e gushës e ti u bën ujë ga lëngjët e mija, por ai nuk me tha gjë. Pasta i nëzori atë veglen e ti dhe provoj që të mafuste, por e kishte mjaft e veshtirë dhe unë nuk mund të duroja shumë. Ndjeja një djegje në të gjithë rrethin e zogu tim, nga që nuk e kisha bërë që një kohë të gjatë. Unë vetëm i anë kohësha ati për shkopin e ti të madhë, që kishte diçka jash normales. I thoja që do gjithë shkop, që zogu im nuk ma brenda. Por ati nuk i interesonte që thoja unë dhe lajkat e mija. Unë vetëm u dhe më në fund, kur arriti që të ma fuste, kokën e shkopit e ti, brenda zogut, e shtiu edhe pak, e pastaj me hyri i gjithi. E kisha shumë zorë, në ato momente gati poplasja. plasja. Filovat e kisha temperaturë, dhe me kishin buluar djesht se teftohta, por pas 5 minutave, qaj po ma fusten nga dal, me kaloi e gjithë shtirsia, e pastaj un i thash, tani me bëjt shte duash, bëjt e fare dhe risat e mbytësh, e pastaj bëjt shte duash, nëse do edhe ma shqyëj. A ju ngrit pak në duar, zogun e kisha te qullur, ndërsa ai e shtrëngoi shkopin fort dhe ma përplasi deri në fond. Filloi duke e rritur shpejtësinë. Nëse doni të ndigjoni historinë deri në fund, bëjeni video like. A nëse nuk doni, bëjeni subscribe.